fushinë e madhe që ne duhet mobilizojmë për të ngjitur Shqipërinë në atë majën e bukur të 2030-s, të cilën e kemi parë nga shumë larg në 2013-ën dhe tani e shohim edhe pikrisht pse kemi arritur ta shohim nga më afër, jemi edhe në gjendje ta arrijim dhe ta prekim. Në mandatin e 4 ne do të çojmë deri në fund të gjitha ato që i kemi thënë dhe i kemi nisur. Koridorin blu, i cili do të jetë i gjithë si aksi Tumankashar nga Murishani deri në Kakavi. Koridorin e 8 që po merë form aktualisht në një pjesë ti në zonën Elbasan Pogradec dhe me radhë të gjitha tjerët, se po ti numërojmë punët e nisura, kantierët e hapura, financimet e gjetura dhe të vëna në dispozicion që presin garat, do duhet të rrim deri nesër për t'i numëruar. Do t'a bëjmë, me që përmendë Elbasanin, brënda mandatit 4, edhe pistën e garave të formulës 1 në Elbasan. Dhe do t'a fusim Shqipërinë edhe në klubin prestigjos të shteteve organizatore të formulës 1 me 1 miliard shikus në një ditë të diele. Do t'a hapim vitin e ardhshëm edhe aeroportin ndërkombëtar të Vlorës. Do t'ja u sjellin vlonjatëve turistët dhe me avion, që t'ja u vënë çmimin e taksis nga aeroporti në Vlorë më shumë se çmimin e biletës nga Londra në Vlorë. Vlonjatë, nuk ke ç'i bën. Ne shkojmë vetëm përpara, vlonjatët shkojnë edhe më përpara. Dhe prandaj nga njëherë ngelen e thonë, ore, ku vatët? Do të hapim deri në fund të mandatit 4 fizikisht edhe portin e ri tregtar dhe ushtarak të Durrësit, ndërtimi i cilit nis këtë mandat. Gara shpallet këto ditë. Kantieri do të hapet këtë mandat. Do ta çojmë në 20 milion edhe numrin e turistëve të huaj. Do ta bëjmë dhe Shqipërinë eksportuese neto të energjisë, duke i dhënë sigurinë e plot energjetike si një vend që nuk ka më nevojë të shtrijë dorën askund për të blerë energji, sepse jo vetëm e prodhon vetë, por kur ka më shumë se sa i nevojitet, nuk e derdh më në përfusha, po eksporton. Të t'i bëjmë to. Shqipëria u zgjodh vend mikpritës i Komunitetit Politik Evropian në gjysmën e dytë, në gjysmën e parë, m'falni, të vitit tash, brenda mandatit. Pas samitit parë të liderëve të Bashkimit Evropian në Tiranë, një vit e gjysmë më parë, do mikpresim po këtu në kryeqytetin ton liderët e të gjithë kontinentit. Kush tjetër mund ta vendosë Shqipërinë në hartë si një vend i besuar, i respektuar, i sigurt, tërheqës, qoftë për qytetarët e mbar botës, po qoftë edhe për udhëheqësit e botës demokratike. Po unë, nga që nuk kënaqem kurrë me ato që arrin, se çfarë arriti iku, shko vetëm për para, dua që të vendosim qershin bitor të mandatin e 4 dhe të kemi në Tiran samitin e NATO-s. Kemi vënë kandidaturën për vitin 2027. Dhe nuk do t'i ndahemi, do t'i qepemi
që ti bindim që s'ka më mirë se Shqipëria. Do t'ju garantojmë që s'do t'i çojmë në Vlorë për të ngrënë, por për pjesën tjetër, se nuk po i bëj anti reklam Vlorës, se gatuajnë shumë mirë, po më kanë mërzitur shumë ato çmimet. Po të gjitha këto nuk mjaftojnë. Nuk mjaftojnë, e dini pse nuk mjaftojnë, nuk mjaftojnë sepse ky emri Partia Socialiste ka një kuptim shumë të madh. Ka një kuptim shumë plot. Partia Socialiste është interes kombëtar. Partia Socialiste është interes publik. Partia Socialiste është interes njerëzor. Dhe ne jemi Partia Socialiste. Dhe vetëm ne, askush tjetër, nuk ka se ku i shkon detyrës që prioritetin numër një për të quar tek familje, tek njerëzit, frutet e gjithë këtij zhvillimi të kemi pensionistët. Do të kemi filluar të punojmë për rishikimin e pensioneve të gjithë gjyshërve dhe gjyshëve të vendit, duke filluar nga ata që jetojnë në Shqipëri dhe në radhë parë nga ata që marrin pension sot e gjithë ditën, akoma si pensioni social që u vu nga ne. E vum ne atë pension social se e kishin zero, por nuk mund të vazhdojnë më me atë pension. Dhe sigurisht që